Hijabi, mbulesa islame, shamia është prej farzëve të kësaj feje. Nuk kemi të bëjmë ne me interpretime e me bindje e mendimet shkollave të caktume, që 1450 vite ka ijma, konsenzus, argumentet e Kur'anit famlart, argumentet e mësimeve të pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam, ijmaja e krejt ulemave. Nuk ka në dunja dietar, shkollar, ulema, kredibil të fesë islame që nuk thënë kështu. Nuk është shamia veç një leck. Shamia dhe mbulesa islame nuk ka uniform. Se kemi dhe asë njërës të padishem, thënë uniform, nuk ka uniform shamia. Policia ka uniformen e vetë. Ja, edhe unë e kom këtë uniformen këtu gjyben. Mjekët e kanë uniformen. Shamia nuk është uniform. Shamia është farzi Allahut. Mbulesa është obligim që del nga Kurani dhe nga mësimit e pejgamberit a.s. Shamia dhe mbulesa islam është modesti. Shamia dhe mbulesa islam është siguri, është qetësi, është nderë dhe namuz. Nuk po them se ato gra dhe ato femna që nuk e kanë shaminion pa namuz, Zotin arujt. Nuk them kështone dhe nuk guxon askush me bo një vlerësim të tillë. Mirë po me plot goj themi dhe me krenari se shamia dhe mbulesa islame është nderë dhe është namuz.